daar is het telefoonnummer is waar. Hoe is wat er? Het is een enorme hal in de schaduw. Jemi mbledhur këtu së bashku edhe me deputetët e Kuvendit Republikës Kosovës për t'i bërë homazhe herojt ton të popullit Zahir Pajaziti, i cili ra së bashku me Hakif Zeynullahun dhe me Edmond Hoxhën. Kur okupatori fillon të friksohet dhe të ndjehet i pasigurt, ky është akti i parë i çlirimit të një populli. Dhe pas veprimtarisë, pas heroizmit, pas rënjes të Zahir Pajazitit me shok, ishin me mira djem e vajzat Kosovës, të cilët ishin të mbushur me plot vullnet dhe me plot gatishmëri për aksion dhe për luftën tonë çlirimtare. Dhe kjo është garancia kryesore për çlirimin e një populli. Sa të ketë kom shqiptar, sa të ketë shqiptar, do të nderojmë dhe do të kujtojmë gjithmonë veprën e lavdishme të Zahir Pajazitit dhe të qetës së Llapit. Ato i thash gjatë paraqitjes time të mëhershme, mendoj që këtu nuk është vendi i dur për të bërë deklarata politike, sepse kemi dalë për një qëllim krejtësisht tjetër.